Oh, shumë një rushi. Oh, bërë. E kështë pare, ma. Po, po, sa, kështë të pare. Do me se vërë, ma. Po, mirë se vjenë, ma. Po, një rajtë. Gjerë, pa, pa. Po, da, për në gjithë me vjenë, pa. Po, po, sa, një nërë të mesafire, po shkom në nëte. Për herë darë kalon. Harë paqë. Harë poshë që keni orë. Me të shnoshe harë gjofshë. Këtë bërësët që kemë delë. Isha Allah me të mira. Amin, faleminderit. Harë poshë që keni orë, keni morë pjesë. Sa jemi tek buka, darka e lamës që është një organizim po ashtu i veçanti hasit, përgatitet e gjitha nga duart e grave hasjane. Në sofrën e mbushur me shumë lojshmëri ushqimesh, vendin kryesore zën flia, pitet e mishi. Thank you.
Hadi.
Yeah.